Sot kemi vizituar klinikën Dermacare dhe dermatologën e njohur Eriona Shehun. Ajo do na tregoj gjithçka duhet të dim për ndërhyrjet më të kërkuara në vitin 2021, disa të reja për 2022 dhe këshilla të vogla për kujdesin e lëkurës gjatë gjithë vitit. Si fillim, duam të dim cilat ishin ndërhyrjet dhe trajtimet estetike më të kërkuara për vitin 2021. 2021 shi e vërtetoj që ne vazhdojmë të jemi në mes të një revolucioni estetik, për të mos thënë në fillesat e revolucionit. Mund të them me plot gojën që on top, në krye të gjitha procedurave, sikurse ka vite të tëra që ndodh, mbetet aplikimi i toksinës botulinike apo botoksit. Pra, botoksi është mbreti, vazhdon që të mbaj vendin e parë. Në vend të dytë, si procedurë më e kërkuar, janë procedurat që i përkatë pasim grupit të trajtimeve me microneedling apo gjilpëra të vogla, ku futet që nga dermapeni dhe mund të përmendim pastaj edhe aplikimin e kokteileve të ndryshme vitaminike sërish përmes gjilpërave të vogla që quhen ndryshe vitaminoterapit apo mezoterapit. Në vend të tretë futet filleri apo acidi hialuronik. Është ai i famshmi që bën volumet, por që njëkohësisht edhe ka sjell në le të themi rimodelimin e tipareve njerëzore, tepria në sasinë që aplikohet. Dëshira e madhe për të pasur ndryshime të shpejta brenda një kohe shumë të shkurtër dhe në sasi të mëdha sjell edhe në shformimet që ai shumë kritikohen, jo vetëm nëpër mediume, portale, nga ju që merreni me showbizin, por edhe nga ne vet profesionistët. Duke dashur që të rrim gjithmonë brenda naturales, brenda normalitetit dhe duke respektuar një parim që është i artë për sa i përket acidit hialuronik. Less is more. Sa më pak të fusësh, aq më mirë është. Në vend të katërt futet peeling si procedurë, sërish është në grupin e procedurave eksfoliative, atyre që heqin lëkurën e vdekur dhe nxisin rigjenerimin e lëkurës së re, dhe në vend të pestë janë ato që quhen device-et që punojnë në varësi të energjisë së dritës dhe emetimit të saj, që janë lazerat apo edhe radiofrekuenca e cila aplikon frekuenca të caktuara. Po në 2022-shin çfarë pritet? Do vazhdoj ky revolucion estetik është i pashmangshëm. Duhet ta pranojmë, unë nuk e pranoj me shumë kënaqësi që bota po ecën shumë drejt asaj që është sipërfaqësore, drejt imazhit. Dhe rrugëtimi drejt perfeksionimit të imazhit do jetë i gjatë. Uroj që të mos kemi individ të quajtur another brick in the wall, pra mos të kemi uniformizim të tipareve të njeriut në këtë dëshirën e madhe për të qenë perfekt. Të rrim brenda asaj që jemi, duke përmirësuar çfarë mundemi që të përmirësojmë, por pa e denaturuar gjenetikën tonë. Cilat janë tre këshillat kryesore që duhet të kemi parasysh për kujdesin e lëkurës në kushte shtëpie? Larjen e fytyrës dy herë në ditë është esenciale, është aja e çdo mirëmbajtje të lëkurës, aplikimin e kremit të diellit. 365 ditët e vitit, shi breshër, çfarë do të bjerë nga qielli alien, kremimin e diellit duhet që ta vendosim. Dhe e fundit fare, një hidratues do ishte shumë i rëndësishëm. Por do shtoj edhe një këshill të katërt, kujdes ushqimin dhe konsumin e ujit. Çdo gjë që është e industrializuar nuk është e dashur për lëkurën dhe për shëndetin. E them vazhdimisht, ne jemi mesdhetar, kemi luksin që të jetojmë në një zonë gjeografike ku ka diversitet i jashtëzakonshëm ushqimor, ka receta të mrekullueshme ushqimore, të rrim brenda asaj që i përket mesdheut, të mos dalim jashtë me xhanki apo me kërkesa të tjera të kësaj natyre. Tani që i dini të gjitha, vetëm vendosni çfarë duhet të bëni ose jo këtë vit.